Lideri jo AK-s Ramush Haradinaj askësëherë nuk e kursej nga kritikat të të ashpra koalicionin qeverisës PDK-LDK. Çka janë të dy parti sot? Janë turpi i qeverisës në vend. Pra, e kanë tërpru vendin e vetë këta fitus, me mënyrën si qeverisin me vendin e vetë. Qytetari i Kosovës, votuesi, që oftaj PDK, LDK, i cilës do parti, sot nuk ndihet krenar, nuk jeton me dignitet. Haradinaj duke propozuar zgjidhje për të dalur nga situata e rënduar në vend, tha se politikanët duhet ta kuptojnë realitetin dhe të bëhen të sinqert me qytetarët. Aleanca i duhet sot njerit Kosovës, femër, mashkull, i ri, i moshum, i pulshum, i papun, student, kudo që është. I duhet një frym e ndryshimit madh. I duhet dikush që e ka kuptu se si është veni edhe me e bo këtë ndëvërtir. Pa demagogji, pa e mashtru njëri në veni, pa i fshet metat, se kemi të meta e defekte, duke u përbal me këto. Lidhur me shkrirjen eventuale të nismës për Kosovë në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, zyrtarë të kësaj partie thanë se çdo ndryshim në parti do të bëhet për të mirën e gjithë vendit. Në këtë kuvend u bë e ditur se ndryshimet që pritën të bëhen në AAK kanë të bëjnë me ndryshime në statut, si dhe me sjelljen e disa risive në parti, me zgjedhjet e kryetarëve të degëve dhe me limitimin e anëtarëve të kryesisë.